Edhe pse se kom pas nijet me postu videon për telefon që me bo me muzikë shqip iPhone-in, vendosa se sot ta qes. Kështu që ju përshëndes, këqyre videon deri në fund. Po se këqyre deri në fund, është problem me bo atë video, se ka që punë, ka, ka që du të pas klikera të fort në trunë si unë për shembull. Ciao ciao, këqyre video, mos me bo follow, që ne shokët që ka nevojë se me muzikë shqip për ta thejke. Ciao, këqyre video. Qyre njerëz dol video. Shkoj për në YouTube, lypni një këngë që ju vjen juve, edhe merrni linkin. Edhe që linki ku ma poshtë, klikoni atë. Edhe pritni pak. Qyre pëshe, shkoj te Safari. Safari. E keni të qartë? Kështu në video me vëmendje. Edhe e shkruani për shembull mos të natë që shkruani për convert në YouTube me MP3. E qiti këtu linkin. Okej. Del linki, trus okej. Del një reklamë, e pret një pak, klikoni aty poshtë. Edhe këtu klikoni poshtë. Është pak e mërzitshme ish, po mendje e kam bo. A shikoni? Del për shembull të dy tonë dhe Gjiko. E klikoni ato. Këto poshtë e prekta apo edhe e lypni këto për shembull. Tash del këtu qky folderi dhe shkoj te qky download. Përshe. Op, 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 e lypni qëtë programi për me instalu në App Store. Edhe jo del që që qky mikrofoni. Përshe, tash të del konga. E pret një pak. Unë për shembull disa e kom provu me nxi, me nxi e kom bom dikura. Që ku del linki këto dy ton. Që ku dul konga me video. A peshini? Që dul muzika. O pop, tash mund me shkurtu për shembull, sa është shumë e gjatë, nuk i qef për shembull. Pe ku të pëlqen ty e konga, mund është me bo për shembull, pe sti strofit, ku të pëlqen ty, mund me bo kongën. A keni të qartë? Qëre, op. Tani e prek ton mes, këtë zilën, kjo është demek për thirrje, kur thirr dikush. Të të naltë e shkru një emën, unë e kom shkru për shembull Cali Tigri. Se dihet, qëre, op, Cali Tigri. Dihet që e kom bo videon une, jo dikush tjetër. Se dikush thotë e ke mo në YouTube ose diçka. E në YouTube nuk ma shkru në emrin tem. Edhe trus okej. Okay. A jemi gati? Qëre. Që kjo është iPhone me muzikë shqip, ti që si ki dit, zora me dit me mësu qëto. Ti që si ki dit, mos thuj e kom dit. A po kupton? A ti që po thua kom dit, edhe ti si ki dit, po veç pja fut kot qashtu. Ciao ciao.